stadionit të quajtur Resus Makak, që kur janë hedhur themelet e para të qytetit, brezat të tërë të këtyre kafshëve të egra kanë jetuar krah për krah me njeriu. Për të qenë kaq të suksesshëm, atyre u është dashur të adaptohen dhe të bëhen agresiv, si individ dhe si grup. Por edhe në këtë shoqëri të egër, të vegjëlit janë shumë të mbrojtur, sidomos në fazat e hershme të jetës. Rutina e përditshme e banorëve të Baratpurit jep formë edhe jetës së makakëve. Ata e dinë se kudo që shkojnë njerëzit, lënë pas mundësi të shumta për të ushqyer. Ata kanë mësuar të shfrytëzojnë instiktet e njerëzve të qytetit, dhe madje edhe në qendër të qytetit bën një jetë mjaft të mirë, ndoshta edhe më të mirë nga ç'kishin shpresuar. Çdo ditë, kafshët mbledhin mbeturinat e njeriut. Ky shërbim pastrimi falas për njerëzit është po aq me përfitim sa edhe për kafshët. Por kafshët më të egra duhet të qëndrojnë përtej kufive të qytetit, ku edhe jetesa është më e vështirë. Çakalli i artë jeton në kufit e botës njerëzore. Ai është gjithnjë mosbesues dhe në gatishmëri dhe sillet nëpër zonat periferike të qendrave të banimit, ku prodhimet e tokës shfrytëzohen deri në fund nga njeriu e baktit ruhen me shumë kujdes. Megjithse njerëzit këtu e ndajnë tokën me çakallët, u bie shumë rrallë rasti të ndeshen me ta sepse dita e banorëve këtu kalon duke u kujdesur për familjen dhe duke gjuajtur. Kjo femër është antare një familje të përbërë prej 3 të rriturish, së bashku me partnerin e saj dhe një femër të re, me të cilën ndan punët dhe përkujdeset për 5 këlyshët. Ajo humbi 2 këlysh të sëmurë para 2 javësh, por edhe tani e ka ende të vështirë të ushqejë me qumësht të mbijetuarit e uritur. Pasi uria e këlyshve është shuar përkohësisht, ajo mund të çlodhet, derisa të vijë koha për gjuetin e re. Motra e madhe do të luajë një rol të rëndësishëm në jetën e tyre, gjatë muajve të ardhshëm. Duke i ruajtur ata në strofk, ajo u jep mundësinë të 2 prindërve të gjuajnë. Loja e këlyshve, papritur kthehet në të lutura, dhe lutjet e tyre, nëna përpiqet i kënaq vetëm me disa lëpirje. Por ata nuk janë të kënaqur dhe instinktivisht e nxisin atë që t'i ushqejë me ushqim të ripërtypur. Me temperaturën që i kalon të 35 gradët, të gjithë gjallësat duhet të qëndrojnë sa më pranë ujit. Duke u afruar me shpejtësi dhe fshehtësi, nëna mund të sigurojë ndonjë vakt. Por edhe kafshët e tjera këtu janë të gjitha vigjilente, sepse kjo është e vetmja mënyrë për të mos përfunduar viktime grabitqarve. Ajo nuk mund t'i lejojë vetes që të pres këtu për një rast tjetër. Çdo 2 orë duhet të kthehet në strofë për të ushqyer këlyshët, prandaj duhet të gjejë ushqim sa më parë. Në strofk, shqisat e mpretat të rojes vigjilente janë gjithnjë në alarm. Gjatë lojës, të vegjëlit fillojnë të njohin forcën dhe dobësitë e tyre dhe të mësojnë edhe vendin që u takon në grupin familjar.
Ata po fillojnë të zbulojnë botën e tyre. Lojrat e para kanë si qëllim të zhvillojnë shisa dhe aftësitë fizike që do të duhen në të ardhmen për të mbijetuar. Të rriturit shpesh ushqehen bashk, por nëse ushqimi është i kufizuar, ata do të luftojnë për të fituar pjesën e tyre. Ata e ndajnë përgjegjësinë e ushqimit të vegjëlve, por çdo i rritur, para së gjithash, mendon për mbijetesën e tij. Një prind i dobët nuk mund të ushqejë dhe as të mbrojë këlyshët, prandaj mashkullit i takon të ushqehet i pari. Nëna, kur kthehet, nuk ka asgjë për t'i dhënë të vegjëlve të saj, dhe ata janë aq kërkues, sa ajo detyrohet t'u tregojë se duhet të presin radhën. Nëna nuk ka rrugë tjetër, veç se të kërkojë ndonjë insekt rreth strofkës, për të siguruar sadopak ushqim. Dhe më e keqja, asaj po i mbaron edhe qumshti. Për të ngopur këlyshët, duhet të rrezikojë më shumë. Në kohën e shkurtër që ka mbetur deri në ardhin e muzgut, ajo do të guxojë të shkelë në territorin e njeriu. Prania e korbave është një shenjë se ndoshta këtu ka mbetur diçka, edhe për këlyshët e saj. Tani ajo ndodhet në kufirin ekstrem të botës së rrezikut, e kërcënuar nga njerëzit dhe njëkohësisht nga qenë. Me rënien e natës, gjatarë të tjerë të fshetë shfaqen nga errësira. Mund të duket një kafshë e njohur, por kjo nuk është mace e zakonshme. Ashtu si çakalli, edhe macja peshkatare ka kushërinë të afërt që jetojnë me njeriu, dhe përsëri si çakalli, teknika e saj e mbijetesës në botën moderne është mangja me çdo kusht e njeriu. Por jeta e fshehtë e maces peshkatare është ndikuar nga qenjët njerëzore, të cilët mund të dëmtojnë pellgjet ujore ku gjuan. Megjithatë, prania e njerëzve i siguron asaj edhe krijesa të tjera për të gjuajtur, siç janë minjt dhe shpendët shtëpiak. Territori i gjuetisë së macës peshkatare ushqen edhe turma të tjera kafshësh gjatë ditës. Ky rezervat pranë qytetit Baratpur fillimisht u krijua për gjueti, pastaj u kthye në një rezervat zojsh dhe një streh e sigurt për nilgain, një antilopë e madhe, sulmet e të cilës ndaj drithërave të fermerëve e kthyen atë në sytë e tyre në një parazit që duhej zhdukur. Lejlekët Sarus i ndërtojnë folet e tyre para se të filloj piku i vapës së verës, megjithse disa prej këtyre zojgjve gjigant duket se janë ende në kërkim të partnerit. Grupet e makakëve rhesus bëjnë vizita të shpeshta në këtë oazë të krijuar nga dora e njeriu, thjesht për kënaqësinë e zhytjes në ujë të freskët.
Por tufat e kafshëve në këtë stre, kaq të rejse, e bëjnë një vend të vështirë për çakallët dhe familjet e tyre. Gjuetia nuk është e lehtë në tokën e ashpër që ata kanë zgjedhur për të jetuar, por së paku, këtu ka më pak rrezik për të zbuluar nga njerëzit. Këlyshët do duhet të presin gjatë, derisa prindërit të përfundojnë gjuetin për te i fushës. Kujdestarja e tyre, cila gjithashtu pëvuan nga uria dhe etja, pasi kalon disa orë, detyrohet të largohet për të plotësuar nevojat e saj. Ajo largohet në fshetësi nga strofka. Duket si një veprim egoist, por nuk ka zgjidhje tjetër. Normalisht këlyshët e rinj duhet të ruhen në vazhdimsi, por mungesa e ushqimit dhe vapa përvoluese e detyruan të rrezikonte. Ndërsa vazhdojnë gjuetin larg strofkës, të rriturit kontrollojnë territorin jo vetëm për gjah, por edhe për shenja të lëna nga grabitçarët e tjerë. Hutat mbulojnë distanca të mëdha në kërkim të ushqimit, ndryshe nga çakallët, rrezja e të cilëve është e kufizuar sepse ata kanë edhe të vegjëlit që i presin për të ushqyer. Tufa e hutave që ulet në tokë është një shenjë premtuese se këtu ka ushqim. Gjatë natës, një tigër ka mbytur një dëm të fermës. Humbja që ju shkaktua fermerit ka shpëtuar çakallët. I pari që ndërpret gostinë e hutave është një der i egër shumë i madh. Ai është një rival kaq i rrezikshëm sa në fillim vetëm çakalli mashkull guxon të afrohet në arenë. Partnerja e tij mban distancë. Çakalli nuk është ende i sigurt për reagimin e derit të Eger, nëse do të fillojë të ushqehet. Një përbindje e tillë mund të shkaktojë plagë shumë të rënda ose edhe vdekje. Hutat janë një rival i papërfillshëm që mund të dëbohet lehtë. Sulmet janë një shenjë nervozizmi, sepse edhe nëse deri i egër duket tolerant, çakalli nuk mund të ushqehet pa rrezikuar në një sulm të befasishëm. Por balanca po anon në favor të çakallit. Pasi të tre çakallët janë mbledhur te preja, mundësitë për të ushqyer në siguri tani janë më të mëdha. Ndërsa njëri prej tyre shqyen një copë nga kërma, të tjerët vëzhgojnë me kujdes derrin. Ndoshta këto lojra shërbejnë për të paralajmëruar derrin se rivalët janë më të shumtë në numër, por ai papritur largohet, duke u lënë prend çakallëve. Po të jenë me fat, kjo dhuratë e botës së njeriut mund të zgjasë për disa ditë dhe mund të bëjë diferencën ndërmjet jetës dhe vdekjes për klyshët e tyre. Të vetëm në strofë për herë të parë në jetë, lojrat e tyre ngadalë u kthyen në një gjendje gatishmërie dhe ankthi. Dhe pastaj, disa zhurma të çuditshme në pyll sjellin panik. Rreziku i madh që mund të uvijë këlyshve nga makaku kurreshtar është se mund t'i trajtojë si lodra dhe madje mund t'i vrasë. Shkelja e territorit i terrorizon aq shumë ata, sa i bën të reagojnë në mënyrë agresive edhe ndaj prindërve që më në fund janë kthyer. Era e makakëve ndot të gjithë mjedisin,
dhe tregon se sa shumë u janë afruar këlyshve.